një rasë që quhet Malv kanë dhëndi të jash zakonshme dhe janë inteligent. Mirë po njerëzimi nuk i pranon përshkak se mendojnë që ata janë një rezik. Pavarësi që Malvët nuk kanë një ndryshim nga njerëzit përveç intelektit që kanë dhe gjakut të tyre në gjyrë vjollës, ata prapë se prapë përçmohen nga njerëzit. Nga kjo padrejtësi që i ndodhë atyre, dy veta nga raca e Malvëve ngrihen për të drejtat e tyre. Mirë po Galet dëshiron që këtë përçmim ta largojë me anë të lojës së letrave shpirtrat e betejës. Ndërsa Varto Parks dëshiron të hakmerret me anë të armëve, sepse ashtu siç e vran babain e tij, ashtu dëshiron që t'ia kthejë me të njëjtën monedhë. Shpirtrat e betejës, çdo të diel do të postohet vetëm në Alptuns. Na ndiqni.